Përshëndetje, miqtë e Klangusovës, mirë se ardhët në edicionin informativ të orës 11:00. Nga sot, trupat paqëruajtëse të KFOR-it në Kosovë do të udhëhiqen nga Turqia. Për këtë, sot do të bëhet edhe ndrimi i komandës së KFOR-it në mes Angelo Michele Ristuqa dhe Ozgan Ulutash. Ndrimi i komandës tashmë ka filluar në bazën kryesore Film City në Prishtinë. Turqia renditet e dyta midis 27 vendeve për sa i përket kontributit me forca ushtarake. Turqia do ta marrë përsipër drejtimin e komandës në kohën e trazirave të Kosovës me Serbinë pas sulmit terrorist të 24 shtatorit. Në këtë ceremoni nuk do të marrin pjesë asnjë nga tre liderët kryesorë të shtetit të Kosovës. Presidentja, kryeparlamentari dhe kryeministri janë jashtë vendit. E para pak qasteve, presidentja e vendit